Arrestohet avokati shqiptar, zbardhen akuzat që rëndojnë. Arrestohet shqiptari në New York, Gazmir Gjurgji, si pas njoftimit zyrtar nga zyra migracioni dyshohet për mashtrim në Shqipëri. Ai kishte shkelur vizën e tij për qëndrim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjurgji punonte si avokat në Shqipëri dhe në janar të vitit 2018 ishte arrestuar pasi akuzohej se kishte mashtruar një qytetar duke i marrë 17 milion lekë të vjetra. Më 3 tetor të vitit 2018 ai mbërriti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me vizë. Sipas njoftimit zyrtar, Gjurgji duhet qëndronte në SBA deri në 2 prill të 2019-s. Gjykata e Tiranës e dënoi Gjurgjin për mashtrim në 8 maj të 2018-s.